And then është në Top Channel para 3 muajsh ose 4, diçka Tek Shqipëria Live. Po, te Shqipëria Live ke dhënë një deklaratë që ke qenë në një marrëdhënie dashurie sentimentale, emocionale me dikë që jeton në Barcelonë, mos të Në Spanjë apo Në jo? Spanjë. Jo, këto janë insinuata që po i hedh ti tani, unë s'kam thënë gjë. Ore djalë. Po ku di thua këto llafe ti? Viserlo po është në një marrëdhënie. Ah, sa mirë. Tani se është në Vazhdon. Spanjë, se është në Spanjë, është në Ka shumë rëndësi. ku di unë, Është në Spanjë, Belek. Okej. Nuk, Okej, dhe nuk vazhdon e pyetja- di. Belek, Dhe po. vazhdon pyetja e Nuk e di. radhës, po. Ka qenë arsyeja pse ti ndoshta frymëzohesh ose frymëzohesh për tekstet muzikore të tua që i shkruan ose vet ose jo, po që të frymëzon fakti që je në këtë lloj marrëdhënie të shëndetshme. Po dashuria frymëzon, no? Nga 4 muaj deri tani është mirë situata. Shiko, unë këngën time të fundit e kam publikuar në prill. Kam po mbushen 6 muaj në një lidhje, kështu që dashuria Është një, frymëzon, por Dashuria është dhe universale nga ana.